Njerëzit kur kemi ardhur ne këtu, kanë qenë derisa kemi ardhur ne, na kanë gjohur personalisht, ata kanë qenë të manipulum nga politika që udhëheqën atë kohë që udhëheqën nga Prishtina. Unë nuk e dia kanë pas mirë se kanë pas mirë, po jo, për mua më ka dok politikë shumë e dobët ajo. Që i ka informu poplin shumë keq. Do ka nevojë më luftu se vjen liria. Ashtu mendojnë popullat, na thëshin se na kanë thonë ata për Baraka për Prishtinës. Ai Baraka për Prishtinës ka qenë famkeq në atë kohë. Ata u dashnë mu lidh me neve, na mu lidh me ta, më konë gjonë. Ne kemi pas dëshirë të jemi tonë zbashku, të jemi, edhe s'kinde ka pas këtë ide, të këtë më konë tonë bashkë, nuk më zbërni dalime, dhe jemi mënu mësë më bo dalime. S'kemi bo dalime. Po ata bëshin dalime, se ata nuk në veshin neve. Edhe ne kemi organizu, mu disa herë, për shembull, kur unë kom qenë si i caktum kom qenë, nga Skënderqeku kom qenë i caktum, edhe nga këta që kanë qenë pak matë, që kanë pas një uni, nga Smojli Lezaj, Skënderi, ata djem me pajtimin e tyne, kom qenë unë si ur lidhse me shtabin e Glogjanit. Që unë kom që për shembull informatat e Ramushi, Ramushi më ka thonë bëne këto, unë i kom dëgju urdhët e Ramushit. A e kujton na urdhër që e ke marrë për shembull? Po, ka thonë më ka thonë du të më nejtë në lojë, du të më rezistu, sa të mëni. Për të ndjekur episodin e plot, bëni subscribe në kanalin Miranda Shala në YouTube.